făcut screen. Nu cred să se îngriме fare. Idzie colai. Scopută. Să goși îngrime fare. Slu fare. Oh, și o leagă mă că faci. Îmi leagă în acesta. Ja gjomi. Iku gjomi poshtë kështë të makull të që. Ja gjomi. Është komplet gjomi. Jo është të shofësh Kanada nga afër. Ja veki. Pa prap kjo akull të shkrim është më kollaj. Se kur është minus 15 e ke tip guri. Po nuk hape ngrohtë se mrena nuk hiqet.
grill. Depois 2 X à mesa que eu... Ah, boa, boa. And grits. Needs prop to grill. Yes. Ok, gati për të tonistas.